kryetarin e komisionit të qendror të zgjedhjeve, që tërheqje e përkohshme apo këmbgulni në dorë që ta shkarkoni zotin Zguri? Falenderoj për pyetjen. Sepse pas asaj që ndodhi ditën e njëjtë në Kuvend, ku kryeministri me të drejtë pranoi pjesërisht kërkesën e kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, kjo çështje është në programin e punës së Kuvendit, por nuk është në agjendën trejavore. Dhe t'ju bëj një përshkrim. Bazuar në rregulloren e Kuvendit, nën 114 dhe 115, një grup deputetësh, prej 28 deputetësh, ka kërkuar, kjo lidhet edhe me të drejtën që jep kushtetuta, ka kërkuar dhe ka motivuar kërkesën për shkarkimin e kryetarit KQZ-s. Por pa kërkesë ligjshme, sepse në bazë të kushtetutës duhen propozimi i takon 5 anëtarëve të komisionit qendror të zgjedhjeve. Kodit zgjedhor është kjo që thoni. Po, kodit zgjedhor. Po shpjegoj edhe këtë çështje. Keni parasysh një gjë e lirë që ka është një fakt i gjithë pranuar që edhe nuk e them dot unë apo kush do tjetër, edhe nuk e konteston askush, ne jemi Republikë Parlamentare, ku Kuvendi i Shqipërisë është autoriteti mbi cilin buron autoriteti gjithë këtyre organeve që zgjidhen nga Kuvendi i Shqipërisë. Kur ne kemi miratuar ligjin për dekriminalizimin, kemi shkruar një nen aty që ky ligj prevalon mbi ligjet e tjera, edhe mbi kodin zgjedhor. Dhe ka qenë një rast shumë flagrant, por duke qenë se media, opinioni publik ishte informuar me shumë e shumë lajme të tjera, ndoshta nuk u gjet aq shumë kohë që të diskutoj mbi këtë çështje. Çështja e mandatit të kryetarit Bashkisë Mallakastër Agron Kaplana, i cili është rast flagrant i një personi dënuar me 2 vite burg për vjedhje, e cili hyn në prerogativat parashikimet e ligjit për dekriminalizimin, dhe KQZ-ja duhet bënde thjesht dhe vetëm një leximtë ligjit, të veprave penale të dënuar personi dhe të dënimit marrë, dhe të sot madje do të kishin zhvilluar dhe zgjedhjet në Mallakastër dhe do të kishim kryetarin e ri të Mallakastër. Kryetari i KQZ-s ka thyer ligjin me dashje. Dhe Kuvendi i Shqipërisë, që është autoriteti i cili ka zgjedhur kryetarin e KQZ-s, është para faktit që një institucion që autoriteti i cili të investimi në detyrë i këtij personi është bërë me votën e Kuvendit të Shqipërisë, është para faktit që është ka konstatuar shkeljen e ligjit nga zoti Zguri dhe i thuhet Kuvendit të Shqipërisë që ti nuk mund ta shkarkosh, sepse ky duhet shkarkuar më parë nga 5 anëtarë të KQZ-s. Në fakt zoti Rama në seancë dha një tjetër shpjegim. Një sekond. Dha shpjegimin që në qoftë se qëndron marrëveshja, zoti mos shkojmë aty. Zoti, jo, këtë shpjegim e kam kuptuar. Zguri qëndron. Jo, këtë shpjegim. Nëse nuk qëndron marrëveshja, PSPD-ja atëherë tha ky është dëshmor i parë. Një sekond se i marrëveshjes. Domethënë, këtë pyetje e kam bërë sigurisht në koherencë me kryetarin e partisë, por sekretari i grupit parlamentar ja kam drejtuar kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha në seancë, por një arsye të vetme, dhe kjo duhet jetë dhe shumë publike. Pra, nëse sipas kësaj logjikës suaj, nëse marrveshja qëndron, edhe zoti Zguri doon le të qëndrojë në detyrë me që ka kjo është një dimension tjetër. Pavarësisht se sipas jush, unë ju bëra diskutimin ligjor. Po. Dhe që ka të bëjë me një shkelje të ligjit. Një sekond. Por, ne bëjmë gjithë dakord që ne në 25 maj të 2017 me vedijet plot kemi ndërprerë mandatin e kryetarit KQZ-s Denar Biba, por i cili politikisht është korrekt, edhe ligjërisht është korrekt, sepse ka dhënë dorëheqje, për të lëshuar vendin kryetarit KQZ-s nga opozita, që Partia Demokratike të kishte majorancë dhe kryetar KQZ-je në zgjedhjet e 25 qershorit. Kodi aktual zgjedhor, zoti Babaramo, buron nga një marrëveshje politike tjetër e 2012, e cila i ka dhënë majorancën në KQZ, majorancës politike në pushtet.
atëherë ja kishte dhënë Partisë Demokratike, tani e kanë dhënë Partisë Socialiste. Në rastin tonë ne nuk kemi majorancën në KQZ. Pra, fryma e kodit aktual zgjedhor është shkelur për shkak një marrëveshje politike. Klement Zguri duhet kishte normalisht duhet kishte dhënë dorëheqje në shtator. Nëse Partia Demokratike thotë që ne nuk jemi më në marrëveshjen e 18 majit. Dhe pyetja që shtroi zoti Rama me drejt dhe un që mos bëjnë përsëritje, çfarë si e ka, çfarë pritet me cilish fati i zotit Zguri. Fati, shikoj, keni parasysh një. Fati i zotit Zguri duhet kuptoj që nuk mund të qëndrojë më në atë detyrë sa kohë që nuk ka qëndruar korrekt me ligjin dhe sa kohë që nuk ka më marrëveshje politike. Sa kohë sipas punimet e kuvendit. Është shtyrje e përkohshme për të respektuar një kërkesë të Partisë Demokratike, por nuk e kemi hequr nga programi. Për ata që nuk e din, ka dy dokumente të rëndësishme që rregullojnë agjendën e kuvendit të Shqipërisë. Është kalendari trejavor dhe programi tremujor. Duke qenë se jemi në fund të sesionit, këto dyja janë bashkë, por gjithë thotë që ajo që është në program, transpozohet, pra i kalon programit tremujor, i cili do miratohet në mos gaboj më datë 15 janarë dhe do tjetë... Zoti Rama tha që leta bisedojmë, tha. Ta negociojmë. Tani, ajde, tani qatë do negociojmë? Atëhere. Qfar do bisedojmë? Ajo që është rëndësishme është jo mandati Zoti Zguri, sepse Zoti Zguri ka marruar mandati. Në kuptimin ligjor edhe politik nëse doni. Këtu është rëndësishme që ne të jemi më të shpejt në zgjedhjen e një, ndoshta edhe një formule të re të kompozimit të KQZ-s.